ndërpresim programacioni për të ndalur edhe një herë tek ngjarja e rënë në fshatin Gjormë të bashkisë së Selenicës, pikërisht për vrasjen e 36 vjeçarit Dalan Adhiaj, ku raportohet që deri në këtë çast si autor është edhe djali i xhaxhait të tij, Bertil Alliaj. Ndërsa informacionet e reja kanë dalë në dritë, do të kemi komunikim të drejtë për drejtë në këtë çast sërish me kolegun Armand Xhelili për të marrë të tjera detaje. Armand, të ripërshëndes edhe një herë. Përshëndetje, në fakt sikur se tha dhe ju, rreth orës 20:25 minuta ka ndodhur një vrasje me armë zjarri në fshatin Gjormë të bashkisë së Selenicës, ku i vdekur ka mbetur një 36 vjeçar Dalan Alliaj, i cili sipas informacioneve konfidencial nga ana e policisë së Vlorës, autori është Bertil Alliaj. Bertil Alliaj është djali i xhaxhait të Dalan Alliaj. Në një moment në të cilën policia ka shkuar normalisht për të nisur kërkimet, autori Bertil Alliaj, i cili sipas edhe informacioneve konfidenciale ka marrë pjesë në masakrën e Çoles disa vite më parë, ku ka mbetur të vdekur disa persona, është larguar në terrenin malor, ku në ndjekjet e tij avën forcat e ndërhyrjes së shpejtë, por edhe forcat e RENEA, të cilët ka shkuar në zonën e Selenicës, por edhe në Gjormë. Autori i cili ka kryer ngjarjen dyshon me pistolet, ka qelluar 3 herë në pjesën e sipërme pranë gjymtyrë të pjesën në zemër dhe në mushkrin, ndërkohë që pjesët e tjera të plumbave, rreth 3 plumba kanë prekur në gjymtyrët e poshtme. Policia e cila ka shkuar në zonën e Gjormit dyshohet që autori është larguar në drejtim të terrenit malor, ku po vijojnë edhe kërkimet për arrestimin e tij. Normalisht ja marrë në pyetje disa persona, konkretisht 5 familjar, por edhe kryeplaku i fshatit, i cili është marrë në pyetje nga ana e bluve të Vlorës lidhur me kronologjinë e ngjarjes. Viktima Dalan Alliaj, 36 vjeçari, i cili është edhe biznesmen në zonën e Levanit të qytetit të Pjellit, i cili ka një servis automjetesh, kishte shkuar tek të afërmit e tij për vizitë në fshatin Gjormë, aty ku dhe ka patur një konflikt së bashku me djalin e xhaxhait, i cili ka qenë me armë zjarri tip pistolet dyshohet. Megjithatë, policia ende nuk e ka të qartë se çfarë ka ndodhur, çfarë konflikt ka patur, nëse ka qenë një konflikt momentan apo se ka patur një konflikt të mëparshëm që ka agravuar në të shtëna me armë ditën e sotme. Gjithsesi, policia vazhdon marrjen në pyetje të personave të cilët janë të afërm të dyja palëve, qoftë autorit Bertil Alliaj, por edhe të Dalan Alliaj, i cili është viktima e mbetur ditën e sotme rreth orës 20:25 minuta në fshatin Gjormë të bashkisë së Selenicës. Në momentin në cilën ka mbërritur trupi i 36 vjeçarit, ka qenë pa shenja jete, të paktën kështu konfirmojnë bluzat e bardha të spitalit të Vlorës, është pa shenja jete, ndërkohë që policia normalisht pas marrjes në dieni të ngjarjes ka marrë pyetje familjar, por edhe banor të zonës, ndërkohë që autori ende nuk ka arritur që të vijë në prangat nga ana e policisë së Vlorës dhe forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Ndërkohë, Mandi, megjithëse është ende herët, por nuk e di nëse keni mund të mësoni një informacion sa i takon edhe viktimës, nëse ju e theksuat që është biznesmen në fakt, po nëse ka të bëjmë në një precedent penal, në njërin krah, në krahun tjetër edhe autori i vrasjes. Çka mund të themi deri më tani, të paktën për sjellë edhe një herë në vëmendje? Të paktën për sa i përket autorit Bertil Alliaj, bëhen dije që të paktën nga ana e informacioneve të policisë së Vlorës ka marrë pjesë në ngjarje ndodhur disa vite më parë në lagje 24 maj ose Çoles, sikurse e njeh qyteti i Vlorës, në të cilën mbetën të vdekur disa persona, pra ngjarja ose siç është quajtur ndryshe masakri e Çoles, gjë që kemi raportuar edhe në ato vite. Por ngjarja nuk di që të ketë lidhje, të paktën edhe policia i përjashton lidhjet me atë që mund të ndodhur në masakrën e Çoles. Duke qenë se janë në të njëjtin gjak, një njëjtin fillim xhaxhallarësh, dyshohet që ka qenë një konflikt pronësie, megjithatë këto janë dyshimet e para të policisë, e cila pas marrjes në pyetje ndoshta do të kemi edhe një informacion të detajuar çka ishte motivi i vërtet i vrasjes, i cili ka ndodhur brenda 2 kushërimeve të parë pra 2 ndjeve xhaxhallarësh. Ndërkohë që pritet padyshim një investigim edhe më i gjerë, kujtojmë edhe një herë në vëmendje personat të cilët janë marrë tani më po themi kështu në pyetje nga policia dhe cilat janë po themi kërkimet, pra pistat e kërkimit përveç zonës përreth, ka ende diçka po themi kështu një masivitet edhe të policisë për të shtrirë më tej operacionin, apo ende nuk keni mësuar diçka konkrete? Në fakt, duke qenë se fshati i Gjormë është rreth 45 minuta larg qytetit të Vlorës, menjëherë sapo ka marrë informacion për të shtëna me armë zjarri, policia është nisur duke kërkuar dhe ndihmën e forcave të ndërhyrjes së shpejtë, çka ka bërë të mundur mbërritjen e fshatit në Gjormë. Më pas, sipas edhe marrjes në pyetjes nga banorët e zonës, por edhe nga kushërinjtë, të cilët sipas policisë në momentet e para ka qenë të traumatizuar, duke qenë se
të dyja palët, që viktima që autori ka patur lidhje gjaku me njëri tjetrin për djem zhëllash, ka qenë disi e vështirë dhe një informacion në momentet e para, megjithatë për zbardhjen e ngjarjes kanë ndihmuar edhe të afërmit e tyre ekspertizën apo edhe informacionet drejt policisë së Vlorës. Forcat e Renea dhe forcat e ndërtuesve shpejt janë pozicionuar në fshatin e Gjormit dhe konkretisht terrenet malore, duke qenë se është një terren goxha i vështirë për sa i përket Lepenicës, i Gjormit dhe fshatrave të tjerë me të cilën autori dyshohet që mund t'i larguar. Gjithsesi policia bën me dije që nuk do të jetë e gjatë kohën në cilën do të vjen pranë nga edhe autori për shkak të terrenit vështirë që sa do ta njohë terreni personi normalisht do të jenë disa destinacione në cilën do të largohet ndoshta nga Lepenica, ndoshta nga Gjormi, pasi nëse do të tentojë të largohet përtej maleve do të jenë një kohë e gjatë dhe normalisht duke qenë edhe terreni i vështirë policia mendon se do ta ketë shumë shpejt arrestimin e tij. Faleminderit Armand për gjithë këto detaje shumë të rëndësishme të kësaj ngjarje të rëndë, ndërsa ishte me kolegun Armand Xhelili pikërisht për të folur mbi vrasjen e 36 vjeçarit Dalan Alliaj pikërisht në fshatin Gjormë të Bashkisë Selenicë në Vlorë, ku sikurse mësohet nga informacionet paraprake është djali i Xhaxhait, pra i cili ka bërë dhe vrasjen pikërisht Bertil Alliaj. Ndërsa kolegu raportoi që dyshohet të paktën deri në këtë çast se mund të jetë dhe konflikt, por mbetet për të zbardhur e plotë nga strukturat e policisë. Në këtë çast 5 persona janë marrë nën pyetje sa i takon pikërisht edhe ngjarjes, ndërsa ka ndodhur e gjithë ngjarja pra vrasja 36 vjeçarit në fshatin Gjormë të Bashkisë Selenicës, ku padyshim më pas pritet që policia të paktën aktualisht ka nisur edhe verifikimin në zonë në kërkim të autorit, por më pas mbetet që edhe ngjarja të zbardhet në mënyrë të plotë.